Ta mirë ti. Topo edhe s'po është mirë. Futin mes me gjithçka. Sot e vazhdojmë. Sot bahen 18 vjet si na ka ndodhur tragedia më e madhe si ka ndodhur Shkodrës ndonjëherë. 30 vjet të nisën me oficer policie nga Shkodra, në bashkëpunim me seksert, na i kanë nisë që në Vlonë edhe na i kanë vranë në bregdetin e Vlonës. Na leqe, i zetë kanë artë vdeku, ne i kena varros, po të trupa i ka gjetë shteti, i ka gjetë Sokol Bishka, ku fomat e trupat e tyne në Gomonje, në 6 e gjysë të mëngjezit, 4 orë për para se me gjetë Gomonjen tjetër me zetë trupa, edhe nuk e ka hetuosi as i herë se kuj quen ata trupa. Ata i kanë marrë, 8 trupa e i ka vorros shteti diku, se ku janë nuk e di. 8 familjarët donë eshnat e tyne, donë me ditë ka ja u kanë quen fëmin, kurse i zetë tjertë si na i kanë vra, e bahan i zetë e tjetë, dona pse na i vranë fëmin, kush i vrau, pse i vranë. Ata kërkosh një jetë më të mirë me ikja shtetit, asë zemë atë e për sigur kanë shkuat 1 milion shqiptarë, edhe na i ekzekutuan fëminë. Ne jena ta 18 vjetë mas për të i kërkuat drejtësi, drejtësi nuk na japin, në qovë se shteti i vret vetë njerëzit e vetë, edhe e mbyllë politikisht atë punë, bilet paktën të dimë si na nuk jena shtetë, s'ka drejtësi, s'ka kur gjanë, njerëzit e vetë i vret vetë edhe më në fund ka një ligj që e mbyllë edhe politikisht edhe nuk e merr drejtësia në dorë. Çfarë pristin nga SPAK? Keni dërguar dosjen në SPAK tashmë? Ne kena drejtuar i dosjen se i kena dokumentat e prokurorisë Vlonës se herë fillimisht i kishin pyetë do dëshmitar edhe pak a shumë është e zbardhur në çështja, pavarësisht se prokuroria nuk ja ka lënë gjykuat për hetim këtë çështje. Edhe aty është e shkruar me zeza mbi të bardh, është e shkruar me se kur u gjet Gomonja, është e shkruar me si i kanë pa Gomonit, ai Vladimir Gordhisht ai ka pa në 6 mëngjesit thënë ke me sy, fol ke me sy të lirë, kanë pa në televizor gjithkohë. Ja ku janë 2 Gomonja thënë ke. Aty thënë ke 2 Gomonje edhe i shohim me sy të lirë prej dhomës poshtë. Edhe nuk shku ki kush me i marrë. Pse nuk shkoshin me i marrë? Nuk shkoshin me i marrë, se ata e kin plagoz vetë Gomonjen, me bërshia automatikut, i kin vrade një zmranda, e ata prishin më fundos Gomonja, si mës me ditë se qa u ba. Dere si ka ardhë anja italiane, në orën 10 e gjysë, i ka marrë. Edhe mas i ka gjetë anja italiane, i ka marrë me njës për Vlonë, anja numër 407 italiane, kanë shkua forës ato në atërë anija 216 e 215, kanë shkua atje edhe i kanë thonë trupat dhe t'i qojmë në sazon. Anija italiane ka në kulkom ka thonë, na nuk i qojmë në sazon, po i qojmë në Vlonë, i kena gjithë vetë, dhe t'i qojmë në Vlonë, kanë thonë ekipi italian. Atë ju në pengua për 4 orë, në gjendjet që në kanë ata si në 6 kanë fillua vdekjet, e jënë gjithë në 10 e gjysë, në 10 e gjysë jënë bashkua atje. Edhe 4 orë tjera i kanë pengua se dalë kemë mas marveshjen mes palës italiane dhe palës shqiptare. Pala shqiptare thënë ke dhe t'i qojmë sa zënë, pala italiane thënë ke dhe t'i bjemë në Vlonë. E ju kanë pengua dhe 4 orë tjera. I kanë futë, e i kanë shua mas kalla në urna të Pandali Majka, Ministri Mbrojtës, si trupat shkojnë në sa zënë me gjdo kushtë, përdoret dhe autoriteti i shtetit. I kanë shua në sa zënë atje, i kanë futë në thasë plasmasë, që kanë banë, në frigorifera, në kalorifera që i kanë futë, kanë dalë të ndekun ata. Edhe... Presim nga SPAK tashi, që keni që dosin SPAK? Na presim zbardhën e qeshtjes, na kërkojmë që qeshtjen hetimore të marrin SPAK-u, se ne na kanë lanë të mbyllun në syrtarët e të valinë, se në Vlonë tash 18 vjetë. Ata Vlona nuk janë të akord me zbardhë këtë qeshtjes, se kanë njerëzit e vetë atje janë po krimi, atje janë njërës që kanë konflikt interesi me njën i tjetërin, edhe kështu që Vlona nuk e zbarë këtë qështje. Asë nuk o asë kompetencë Vlona, se ne kemi të akuzuëm njërës me pushtet, si e kanë banë të punë. Kështu nga zbarë, si pasjush? SPAK-u, vetëm SPAK-u. Qështë nuk e zhjithë SPAK-u, qële hapi e rrasë që nërmerë në jo? Po nuk e ditë ashtë, këta si i kanë banë këtë ligje, i kanë banë për mësë me zbarë, se ne nuk në lejojnë me gjuhë
Në Strasburg pa marrë shkallët e gjyqësorit në Shqipni. Shkallët e gjyqësorit në Shqipni e shtynë, nuk e qojnë hiqë në gjykatë që e shtjenë përgoria. Pe shua përgoria në gjykatë, gjykata s'ka që me gjykuë. Edhe kështu si, kjo prandaj tha mu, që ose e kanë bëllë politikisht, flitet se e kanë bëllë politikisht, fatës nana Sali Berisha. Në atë kohë, mas një javët që bajo mbledhja në parlamentat tjene, pa në thirë dhe një familjarëvet, edhe iherë kërkoj Partia Demokratike që të kërjoti Komision Hetimor për zbardhën e qeshtjes. Mas 12 orë e pranoj Partia Socialiste, po kërjojmë Komisionin Hetimor Parlamentar, kur e pranoj Partia Socialiste, thonë Partia Demokratike nuk jena të akord në atash edhe nuk e kërjuën. Pse? Se ishin dyja fajtore. Me sa dimna, Partia Demokratike i ka një nga vlona për me shku me imbyt atje. Partia Socialiste i ka imbyt, janë dyja fajtore. Ba kanë politikisht me shku me imbyt 30 vetë në vlona atje, më rëzua pushtetin e si e kanë ndro pushtetin me rashta njëzisht ashtë 30 vetë. Edhe pikërisht, të i ditë të gjana, na nuk mund hjeku më dorë, se e dim si djemë tonë na i ka vra shteti. I ka vra shteti edhe e kanë diskutua me mbyllë politikisht. Vetë prokurori më ka thonë, nuk ta kom fajnë, e ke fajnë gjithë. Tha që po, gjithë kush përkathua ti për politikën, tha e mire ti, tha ti, politika, tha. I thëmë, po prokuroria nuk është të mbarun nga politika. Thëmë, ti ju ti duhet me hetu e qeshtjen. Kush ta ty, tha, se si na të mbarun nga politika. Ma ka thonë vetë prokurori i Vlonës. Pra, ne bajmë thirje së pakut. Mos në elanë, se këna shkatru familje tona. Jena tash 18 vjetë zhukatave të prokurorive të gjona për zbarë qeshtën, ne vetëm drejtësi po kërkojmë, nuk po kërkojmë dhe gjatë tjetër, drejtësi kërkojmë. Për edhe me gjithë trupat e djemëve si i ka shef shteti. Edhe mës në alan rrugave të se nësa të jem gjallë nuk do t'je kumë dorë, i bajmë dhirje spakut të marrën këtë qeshtje seriosisht, ta zbardhin të vendosin drejtësi në vend. Okay.